Jeni me emisionin mrena jashtë. Sa jena mrena, sa jena jashtë. Po kur ju doket që jena jashtë, jena pak ma mrena. E bashkë atëherë kur jena mrena, jena pak ma jashtë. Me mu sot në studio, Tejstu. Përshëndetje. Tejstu. Tejstu. Mirë se vjen. Mirë se gjithë. Reper, skenarist, aktor, humorist, pa cilën për këtyne istave s'kisha mujtë me funksionu në jetë. Artist. Përgjigja është se e gabuar, humorist. Pa pas humorin, s'kisha mujtë apo dhe. Urime për punën e re si skenarist në Fara Flisht. Faleminderit. Mirë po ecë. Shumë mirë po ecë. Më me thonë pe projekteve më të lehta deri tash. A mundet veç dikush që ka farë me kuptu farën e Flisht? Apo mundet edhe në jetim? A bëm pyetje tjetër? Kush s'mundet me kuptu farën e Flisht? A bëm pyetje tjetër? Kush mundet mos me kuptu farën e Flisht? Ketë mundën me kuptu. Çka bën ti në situata, Tejstu, në një situatë ku dikush habitet shumë, çuditet shumë, edhe është me pak fjalë një situatë që i bën njërin mi kap flokët e veta. Çka bën ti Qa bojnë? në ato momente? Ja lidhi plok. Vetës? Jo. Se? Sepse. Nashta që s'ki. Nëse po e zëm një njeri ka shumë ndjekës, sa ndjekës duhet t'i ketë që të konsiderohet si i famshëm? Pyetje e ronë. Unë s'besoj që ta përcakton ajo qysh me thonë suksesin apo nashta po mund është mos me pas ndjekës, po mu puni suksesshëm. A din kush është më i famshëm se ti? Plot. Jo bash plot, njën e kam në menje. Hajde. TikTok. Ajo po. Që të qysh. Ajo të qysh. Qysh të bën moni fakti që TikTok o hap në 2016 edhe është më i famshëm se ti? Që punon prej viteve 2000? Po e s'mira s'keq. E përdor TikTok? Po. Sa i aktiv? Jo, dhe shumë. Aty këtu të qes video. Pak stash ka fundja ku më nis me përdorën më shumë. Se peshoj që ka hajr apo ka? Jo, s'ka hajr, veç nashta kisha abedhen kom qef muni sanet që nuk janë një shumë, e që besoj që ish dosht muni e kanë meritën e vetë. Pra, e përdor si një farë kanali për këngët e tuja. Qashtë, pa kur farë përfitimi. Nëse Mozarti. Po. E kish ngu një këngë tanën. E kish thuj pianën për nervozës, apo e kish ngu këngën tanën kërët vetë? Nuk kish shojt me nonë. Pse e mendon këtë? Se ju kish do muzike bastardume. Apo ndoshta do të ftonte për një feature? Ndoshta. Ajo i shkon. Nuk i di. Po pres alo. Po, pse jo? Sa është e vërtet që të pëlqen historia? Po, e vërtet është. Të pëlqen historia. Po. Nëse të pëlqen shumë historia, den histori. Aty këtu. Po. Sa kuaj i ka ndru Skënderbeu gjatë karrierës së tij si luftëtar? Një. A është përgjigjja e fundit? Dë? Jo, përgjigjja e saktë është Kalin nuk e solla unë. Atë e gjeta në mesin tuaj.
E nëse kështë pas mundësi me bisedu me një figurë historike, one on one, Po, kush do të ishte? Hasan Prishtina? A e kështë elonë sin? Hasan Prishtina sa? Jo. Qka nëse është një ftes, kur ti je në kohën që donë me bo një sy gjëmë gjatë ditës? Qysh? Qka nëse ndodhë me ta bo ftesën? Po, Kur ti donë me bo një sy gjëmë gjatë ditës? s'flaj Gjumën e hezbe. ditës. Nuk flan. Për Hasan Prishtinën nuk flan. Sa është i rëndësishëm gjumi i ditës për ty? Shumë. S'moj pa gjumë ditës. Bele një orë, gjysore një orë. Po për Para Hasan, kamerave një orë, se kështu dy. po për Hasan Prishtinën, ja kështë buske. Po që s'ysh. E nëse je bu gati me flajt, ta mon është ta donë me të marrë gjumë. Thirë në telefon, diko shpej, sa janë super crew. Gjumi lot, shpejt, këra me bori kong! Po pritaj Remix. remix. Qysh është në gjuhën frëngje po pritej? Zhila flem. Zhyla flem. Zhyla flem. Atëherë, e kam një pyetje tjetër, që do dalim pak për historisë, Okej. ballë që ndruam në histori dhe në muzikë. Pse qelat përdorin çadër? Pse nashta që jenë të portë, që e morin vesh që po bjen shi. Pse janë qela? Veç qa? Pse janë qela? A e bojna një lojë të lehtë. Hajde. E bojna një lojë të lehtë. Loja është shumë e thjeshtë. Unë e kam e lexuar disa citate. Ti më tregon nëse citati vjen nga një shkrimtar Okej. apo reper. Okej. Poet, shkrimtar, slash, kena shumë Po. shpejë. O moj Kosovë, o maj bukri emër. Është reper, është shkrimtar. Reper. Cili reper? Goldigi. Përgjigja është e saktë. E dyta. Ti të më thajla. Po, më fal. Mos është problemi që mos të përsëri. Pukri. E dyta. Udha mbar se erdh pranvera. Shko dallën dyshe. Tu i fjoturu. Reper ju. A i sigurt? Edhe pse. Ditë sotit nuk pidet. Jo si ti. Mundet me kanë hit për që ja ke vënu veshën. Jo, s'është reper. Është Nuk e di, vitë s'është reper. Kush ë? shkrimtar. Shkrimtar, po dhe? Filip Shiroka, pa ndyshe. Nëse do me ditë ma saktësisht. Jo, s'ka nevoj. Shkojmë me e treta e vërteta. Hajde. 2-0 je. 2-0 për ty, 1-0 për kërkon. Okej. Shkrimtar apo reper? Po më dhem kryt. Lot pikojnë prej ditës që e gjeta. Fakti që është shqiptari merr lakmi në analfabeta. Këta ti po munosh me bu pak si shkrimtar, po kjo reper garant është. Cili reper nëse mundesh? Hajde, unikatilja najse. Përgjigja është e saktë, miq dhe dashamiq, 3-3, është vetëm testu ai që mund ta bëj dallimin e shkrimtarëve, poetëve dhe reperëve. Sigurisht, pasi që është Po dhe reperat janë poeta pak. Po janë ndej dikun, po në varet për cilën Kem gjenerat puna. po flasim. Po e vërtet. Kejt në varet për cilën gjenerat. Vërtet. Unë menoj që mas 2010 e kënej s'kem të bëjmë me atë punë. Po si do të qoftë, qysh të bën me uni fakti që pyetja e radhës nuk do të ketë sens. Shumë mirë. Se i du sene që s'kan sens. Atëherë pyetja për ty është: cilat janë ngjyrat e zhurmës së heshtjes? Ngjyrat e zhurmës së heshtjet. Tenta,
Nashta. Nashta dhe. Po thonë, Pse jo të kuqe? se diti që sheshtja, që të kom para minutën, ka e hinta, ka e bordha. A je njeri që ki qef me nejt i heshtur, apo Po. me bo muhabet? Pa i dyja të varet pe i muhabetit. Varet Varet pe njerëzve, pe ku je, ku qëndron. Pa cilën veti, ti, nuk do të ishe Milat Hoxha. A dhe pyetjen tjetër të kallëzoj ma vonë këto? A mendon që njerëz të njohin ma shumë si ai me mjekër, apo ai pa flok? A i pa flok besoj. Jo, përgjigja është gabim, po më shumë keq. Ty ma shumë të njohin si një babaj përkushtuar dhe një burr i cili e din që tesha do të me u shkuën 2 herë para se me u qit me i terë. Nuk janë të lehta këto sa Jo, në s'jam, jetë. jo. Nuk janë Pa të me lehta. pëmseshe me kohën, po mëseshin edhe ato sana, Çdo gjë në vendin e vet. edhe në kohën e vetë. Pa cilën veti nuk do të ishe Milat Hoxha. Nuk e di. Pa cilën veti po do këty që si shakon Milat Hoxha une? Unë menoj që ti nuk do të ishe Milat Hoxha pa veti unë. Veti. Monet edhe ajo. Për fund, një mesazh për të moshuar. Mos delni shumë se shumë zheg. Faleminderit, testu. Po para se me kry tash një dhuratë ta kumpru. Patjetër, e kemi këtu vendin ku Bash po më kam venën. kemi hapësirën. A mush me qelë live? Po, patjetër. Shumë faleminderit. Në kafivi parë, dhurata e parë. Vetë shkyje kështu. Veç me shkyt direkt. Shkyje direkt. Thash ta jepi dorën për emisionin, Shumë edhe të urej suksese. Shumë faleminderit. Testu, dora e majt. Si e huja, gjithmonë. Gjithmonë. Testu, shumë faleminderit. S'ka përse. Faleminderit. Shi. Atëherë, ishim sa mrena, aq edhe jashtë. Deri në episodin tjetër.